Nesër në gazetën Kosova Sot mund të lexoni. A jetojnë si në mesjet banorët e Gollakut, të cilët i mallkoi Isa Mustafa gjatë fushatës zgjedhore? Pse janë të zhgënjur banorët e kësaj treve në kryetarin e detyrë të komunës së Prishtinës? A ka dështuar qeveria e Kosovës në fushatën e shëndetësisë dhe të arsimit? Çka eksportoi Kosova gjatë këtij viti në Kinë dhe Indi? Sa është përgatitur Kosova të përballoj dimrin më të vështirë që po paralajmërohet në shekullin e fundit? Me çfarë plumbi misterioz është vrarë presidenti amerikan John Kennedy? Nesër edhe shtojca e sportit me materiale interesante. Lea e madhe është përblysja Festa dhe Fita. Pas këtë një shpërblimi i presin e dusit Fatlion, le dzojni të vërtetën e gazetën nr. 1 në Republikën e Kosovës të përdeshme në Kosovasër. Par shmëri, le dzoj shmëri, besu shmëri. Gazeta nr. 1 në Kosovë. Kosovasër.